Akademia Shkencave kërkon forcimin e masave anti-Covid. Gjatë një konference shkencore të organizuar në kuvendin e Shqipërisë me fokus pandeminë, Skënder Gjinushi publikoi gjetjet e Akademisë së Shkencave mbi përhapjen e virusit, duke kërkuar masa të reja nga ekzekutivi. Pavarësisht nga perceptimi, dekshmëria tek ne prej dhjetorit është në nivelin e 1% nga 2.2 që ishte mesatarja e saj deri në dhjetor. Kurba e përhapjes së pandemisë prej shtatorit deri më sot kudo ka formën e një vargmali me dy maje, një në mes të nëndorit dhe një në fillim të janarit. Dhe se dhe tri masat e mirë njohura, higjienë, distancë, mbajtje e maskës, sidomos ke fundit, nuk respektojnë sa duhet. Prandaj për të përshpejtuar uljen është e nevojshme të riforcojnë kufizimet dhe respektimi tyre së paku për një periudhë dyjavore. Gramoz Ruçi nga ana e tij shiste zgjidhjen e problemit nga qytetarët, e jo me masë shtesë. Nga qytetarët nuk kërkohet thjesht dhe vetëm durim apo sakrificë, por kërkohet bashkëpunim e pjesëmarrje, që nga vetëkontrolli i sjelljes individuale, duke respektuar kështu masat mbrojtëse. Sipas Akademisë së Shkencave, niveli i vdekshmërisë është ulur në 1%, nga 2.2 që ishte deri në muajin dhjetor.